Hiqet mesatare për studentët që kërkojnë të regjistrohen në degët e arteve dhe sportit në universitete. Një lajm i tillë u bë ditur këtë tëman nga rektori i Universitetit të Shkodrës Adem Bekteshi. Desha të bëjë një njoftim për gjithë nxënësit, të cilët kanë marruar shkollën e mesme të arteve dhe kanë dëshirë me vazhdu degët e arteve në Universitetin e Shkodrës, siç është piktur, grafi dhe pedagogji muzikore. Po kështu edhe studentat, ato nxënësi që kanë dëshirë me vazhdu universitetin për edukimin fizik dhe sporte. Me vendimin numër 651 të datës 30/2019, Këshilli i Ministrave ka hequr pragun e notës mesatare për këto kategori nxënësish që duan të regjistrohen në universitet. Pra, të gjithë nxënësit që kanë dëshirë të ndjekin studimet në Universitetin e Shkodrës për degën piktur grafik, pedagogji muzikore dhe edukim fizik dhe sporte, duhet të regjistrohen në portalin online në bazë të urdhrit të Qendrës Shërbimeve Arsimore dhe Qendrës Ndër Institucionale të Rrjetit Akademik Shqiptar nga data 12 deri me 14 tetor 2019. Tashmë ngarkohet Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë dhe institucionet arsimore vendore për gjetjen për zbatimin e këtij vendimi.